Unë jam pikërisht pranë rënojave të asaj, të cilën jo vetëm banorët, por dhe historianët të cilët e kanë studiuar e quajnë si vendin ku është hapur shkolla e parë e Shqipe. Në fakt ka një diskutim të madh në lidhje me këtë çështje, nëse është në 1632-shin pikërisht në këtë vend shkolla e parë shqipe apo është ajo e Korçës, e cila është shumë vjet më vonë. Por ne sot në Gallat nuk ndodhemi për arsyen për të vendosur nëse kjo është shkolla e parë shqipe apo jo. Jemi për një tjetër arsye, sepse rënoja tek kësaj kishe, e cila është një fakt pikërisht i vërtetuar tashmë, është pallur monument kulturi rëndësisë së veçantë nga Ministria e Kulturës. Duke përfituar nga dita kur zona kremtone dhe festën fetare, përfaqësues të pushtetit vendor kanë bërë të ditur lajmin për banorët. Në bashkëpunim me institucionin e kishës, Milop, Bashkia Kurbim, bashkangjitur ditës së lutjes për shneprenën, kemi organizuar të ceremoni të shkurtër, jo vetëm për të përshëndetur e uruar besimtarët, por edhe për t'ju bërë me dije mbi vlerësimin me të ri të qeverisë. Ministria Kulturës me urdhër numër 221 datë 19/7/2016 vendosi shpallje monument të kulturës i kategorisë parë për objektin rënojat e kishës së shenprenjes Gallat dhe Selit e i peshnorëve të Arbrit, ministra e Kulturës Mirela Kumbara. Është një gjë e madhe, detyra nuk përfundon këtu. Këtu duhet me bërë rrugën marke monumenti. Kështu gjallërohet kjo, me njës rrugën prej skurave e me pru këtu. Pra në mendoj që autoritetet përkatëse ta qënë zëjën ati ku duhet, Gallatasit, Vinjolasit, Selitasit, se kretë kjo zonë që vëtë kurbi. Gjithë mund të vazhdojmë të bashkëpunojmë, e mund të bashkëpunojmë njëri me tjetrin vetëm se, ashtu si kam theksuar në kish, vetëm se mundohemi të kryojmë një bashkësi. Më shumë ne jemi së bashku, më shumë mënyrë ne mund të bashkëpunojmë. Ndërsa më herët, banorët e kësaj zone do të merrin pjesë në meshën e shenjtë me rastin e festës. Por kjo zonë është vetëm 13 km nga superstrada Milot Roshen dhe vazhdon të ketë probleme infrastrukturore. Nuk është e vetmja zonë me këtë problematik, por duke qënë se së fundmi, pikërisht aty, është vendosur që t'jetë një monument kulturi i kategorisë parë, situata shëndrohet më shqetësuese. Lajmi i mirë dhe shkëlqimi një monumenti kulture, bie, kur për ta mbritur atë duhet mund. Një fakt i tillë është vënë në dukje dhe gjatë takimit me banorët nga ana e përfaqësuesve vendor, teksa nënkryetari i bashkisë ka premtuar praninë e pushtetit vendor. Kjo besoj që nuk përbën pak për komunitetin tuaj, ky vlerësim që bëhet për këtë objekt, që ky në fakt e meriton, se historia e këtij objekti nuk fillon sot. Dhe pretendimet e juaja dhe bashkë me ju edhe ne, mendojmë që ky objekt dhe kjo zonë këtu përfaqëson shumë më tepër në historinë e popullit shqiptar dhe unë ju garantoj që ne si pushtet vendor do ta kërkojmë domthonjë që kjo histori të marrë vlerësimin që meriton, që nuk e kemi dhënë ne, por ja kanë dhënë disa të parë para nesh. Fakti që këtu shpallet monument kulturë sot ka edhe diçka tjetër që duhet ta presim të gjithë, po duhet edhe të interesohemi që nga ne si pushtet lokal, dhe unë ju garantoj që bashkëpunimi me padrin dhe me kishën në përgjithësi në zonën tonë do jetë shumë i madh. Këtë vlerësim që mori sot, gjithë zona këtu të jetë në vëmendjen dhe në interesimin e qeverisë shqiptare. Jo vetëm ky monument kulture, por edhe të tjerët, në rast se nuk janë për turistët, për grupet arkeologjike, për të vazhduar studimet e për të parë shpjegimet përkatëse, atëherë këto monumente humbasin rëndësinë e tyre. E pra, është një rëndësi e tetë të veçantë që tashmë me ndërmarrjen e hapit për shpalljen monument kulture të rënojave në kishën e Shënprendës, Gallat dhe Selisi Peshnore të Arbrit të ndërmerret një tjetër hap. Ai sistemimi të infrastrukturës rrugore në këtë zonë, hapi cili në fakt pavarësisht dëshirës së mirë të pushtetit vendor, me fondet e gjeneruara nga këta të fundit, është pothuajse mision i pamundur. E kështu është e nevojshme ndërhyrja instancave të larta dhe Ministrisë së Transporteve në mënyrë që kjo rrugë të jetë e denjë për të drejtuar pranë një monumenti kulture.